Reparti ginekologjisë në maternitetin Elbasanit është mbyllur. Mbylla për këtë repart është vendosur nga ana e specialistëve të IShP-s, pasi në këtë rezultojnë pozitiv 4 infermierë. Aktualisht infermierët janë vetë karantinuar në banesën e tyre në gjendje të mirë shëndetësore. Nga dita e djeshme ky shërbim është transformuar në një tjetër ambient të qendrës spitalore. Sipas të dhënave të deri tanishme, 4 infermierët dyshohet të jenë infektuar nga pacientët vizitorë, të cilët kanë pasur të afërmit të tyre në këtë repart. Ndërsa rasti i konfirmuar ditën e sotme me COVID-19 në qytetin e Elbasanit i përket një punonjësi policisë rrugore në drejtorinë e policisë së Elbasanit. Punonjësi policisë rrugore është vetë karantinuar në banesë në gjendje të mirë shëndetësore, ndërsa komisariati i policisë së Elbasanit i është bërë dezinfektimi.